Ferrato Polli është ndër të paktët këpucëtar që ka ende klient për rregullimin e këpucëve në Ferizaj. Ai tregon se këzanate ka filluar qysh nga mosha 15 vjeçe, me të cilin e ka mbajtur edhe familjen. Dashurin për zanatin e ka të kalitur herët dhe ende punon me kënaqësi, por po e brengos fakti se zanatit të cilin e ushtron nuk po shihet shumë i rëndësishëm. Ai thekson se zhvillimi i tregtisë së këpucëve nga vende tjera është ndër pengesat më të mëdha që po e vështirëson mbijetesën e këtij biznesi. Kjo zanat kum punu më bëj 15 vjeqe. Kjo zanatin e kina fillu, kjo punu në Shkup. A gje kina mor zanatin dhe pi Shkupit ashtë kina urtu. Mas Shkupi, mas ujtë edhe në Zvizë, kom qenë një 6 vjetë kum punu edhe gje, që zanat e kom qëtë profesion. Kështu që të ordat për para kanë qenë shumë ma, pak më të mira, se kona ashtu puna me e gjallë. Dhe ta është të momentin, pëshin edhe vetë, orë në farë krize. Po na si biznes tash të vina të bjo tu për shumë në hume tornat pak të dopta, mirë po që shka qenë për para ju. E, tash për momentin për shumë jim të bjo tu, kam 7 antar familës me që të profesionit ku mojtën. Te i sot edhe apetin moj, tash edhe gjollin e ku më angazhu, këj ka morë të nautin tem. Edhe tash punon, unë ka pak të një maj ma shumë ti, se përshqie që puna nuk është e puna që ka qenë përpore. Rrethanat e pandemisë kanë ndikuar edhe tek zanatet e vjetra në Ferizaj. Edhe për këtë këpucëtar, ditët e izolimit kanë qenë mjaft të vështira, mirë po Topalli tregon se fal klientëve besnik, biznesin të cilën e mban gjallë e mban me sfida e vështirësi. Valla pandemia kanë ndikuar shumë, si të mos të tre mujtë e parë, kemi nejtë mshilë, si dhe një ketë. Kanë ndiku shumë, mirë po, falemderit që ka pak shtu, jena në harnu, ka pak, se me dhe vërtet e konë shumë shtirë, për që të konë. Por për momentin, mirë këna ka të konë, së kemi posë, si që së mutë mas pare, se së muje pëshin edhe vetë, që ka përmonë. Mishtë dhe falemderit që kam shumë, mështërit që kam, se për mene kam provu e 40 vjetë, këtë zanon që e përnoj, kam provu e shumë, dhe kam ushtëri shumë, vinë edhe për vitinjes, se kom qenë edhe në vitinjë të gjë kom përnu, vinë edhe për vitinjes e këto parje, vesh më ushtëri kam bërë qëllë besën. Mirë po, puna është pak e dopë, të ne. Se ta si, na në këpus me pru me rënur, ose një patike, 2 herë, 3 herë, në puna me më përshën 5 herë dhe 10 herë, se 5 herë dhe 10 herë është kështën e rejë. Ta është pesin edhe veqë po vinë pikinje, kamosit. Mirë po, për pora ka qenë, ke blenë përshën 50 markë, Putin, po pa ja ka u kon likur. Kjo po është disa. Kështu që për momentin tash pak më dha. Hiç më lehtë nuk qëndron në këmbë as zanati i ortaris në Ferizaj si një nga zanatet më të vjetra të qytetit. Ortari Bedir Isaki tregon se këtë zanat e ka trashëguar brez pas brezi, por zhvillimet teknologjike e ka lënë në hije mjeshtrinë e ortaris, e cila dikur ishte mjaft e përhapur. Po ky është një biznes që trashëgohet brez pas brezi, familjarisht. Kështu që unë e kumë trashegu prej prindit, edhe vazhdojmë punojmë, edhe mundohme që ta trashegujmë edhe në fëmijët tanë. Se na mirëmi ma shumë me reparime edhe ora, po orat i reparojnë, ka njerëzit që janë, kanë trashegimin orës që mund të vjetra, po ma shumë është tash elektronika, fatkesisht, kështu që me mekanik nuk ka edhe ashtë punë, po vazhdojmë. Atër nuk ka dhe ashtë vjetër, përveç që tregova dhe majarët ata që janë trashigumë dhe dojnë mi mori si kujtim. Mirë po, riparime orat murit tash edhe nuk ka dhe ashtë, vetëm na matë moshuar që janë, edhe kështu. Sinqerisht ka qenë fështirë si kur për të gjithë edhe për të një, ku që jemi mundu, edhe nuk ka shifët si është situata globale, mirë po, mja kina dollë disi. Zakonisht bojmë zbritje dhe ja vletojmë. Shamë ka njerëzit që nuk kanë edhe ashtë hoda, por bashkëpunojmë edhe me ta, me gjithë se nuk ja vlinë edhe ashtë, nëse është ora 5 euro, të baterijin janë ndërën 2 euro, kështu që shumica e qojnë dore. Në hëllon nuk i regullojnë, prapë shkojnë i blinë asi madhura që janë thjeshta. Ora se orë gjithmonë kanë qenë edhe do t'jenë, kështu që shpresojmë që nuk shuhët ky, por se përket orat mekanike, që janë me akordime dhe me pjesë mekanike mranda, është pak vështirë. Po, për të armën, kemë ndërmenë që me trashigu, sigurisht biznisin, të pasarësit tonë.
Zanatet e vjetra në Feriza janë në shuarje dhe nuk kanë qenë të ralla thirrjet e këtyre zanatlinjeve për më shumë dim institucionale, kurse komuna e Ferizajt përmes projekteve të ndryshme ka ofruar përkraje, por janë vet klientela e cila ka rregulluar kërkesat për të frekuentuar dyqanet e zanateve që kanë ndikuar për mbijetesën e tyre.